Me ditët që kalojnë, me ngjarjet që ndodhin dhe me vendime që merren, ku ndjeni se përkisni më shumë? Të njëjtat pyetje po më bën, se duket siç duket edhe un këtu pas kam mbetur. Ndoshta mund të jesh vetëm që njerëzit thonë nuk e dim me kë është. Un jam me Partinë Demokratike, nuk besoj që kanë një dyshim për këtë. Kam bërë thirrje dhe përsëris dhe njëherë për bashkimin e partisë në çdo moment, pikërisht për të ezauruar edhe ato gjëra që thua ti. A janë të gjithë përfshirë Komisioni Reformës Zgjedhore, a është e gjithë opozita bashkë? Un besoj që sot është symbyllësi që ne vetë vazhdojmë luftën ndaj njëri tjetrit. Është mungesë së pari përgjegjësie dhe përgjegjshmërie ndaj atyre që na kanë votuar, që ne secili mendojmë për veten tonë, të mos mendojmë për ofertën elektorale. Dhe për këtë arsye kam bërë thirrje që e gjithë opozita duhet bashkuar në kushtet kur jemi në këtë sistem zgjedhor. Sepse po të kishe një mënyrë tjetër, një sistem tjetër që ndoshta mund të favorizonte edhe një koalicion pas zgjedhor. Ne kemi rastin shumë të mirë të Italisë. Dhe një herë përsëris, kam qenë Partinë Demokratike, jam Partinë Demokratike. Unë ndoshta mund të jem edhe me këtyre shumicën e demokratëve, të cilët janë ndoshta pak më të heshtur, nuk kanë marrë pjesë tek ky debat i madh i Partisë Demokratike, të cilët ndoshta duan që ti flasësh se çfarë ligje shkalojnë në parlament, që ti thuash që qeveria po bën këto akte, se sa të vazhdojmë të flasim për herë për njëri tjetrin, dhe unë kisha shpresuar që neve të shpenzoni më shumë kohë për këtë pjesë ju jeni, sa për pjesën e parë të... Me Partinë Demokratike, dhe këtu nuk besoj se askush është duke na ndjekur e vënë në dyshim. Për ju, zonja Tabaku, cili është drejtuesi më i lartë i Partisë Demokratike? Keni ju kryetar për shembull në PD-n tuaj? Tani, ti mendon që këtë gjën që s'kan 3 vite nuk e zgjedhin gjykatat, do ta zgjidhun dhe ti këtu në këtë intervistë? Jo, unë presta zgjidhni ju pozicionin tuaj. Patjetër. Pozicioni im është që sot Partia Demokratike po kalon një moment i cili është ndryshe nga gjithë historia e saj. Një moment në cilin ne të gjithë duhet bëhemi bashkë pa rëndësi ka se çfarë bën Jorida. Jorida e dha dorëheqje nga pozicioni vet, se çfarë bën Gazmend Bardhi, se çfarë bën kushdo tjetër. Po pra, do të thotë se çfarë mendon për këtë që do të zër Gazmend Bardhi. Sot ka rëndësi që kalojmë vetë kajo pjesë. Sot ka rëndësi që secili prej nesh të kalojmë mbi veten e vet, mbi egon e vet dhe të përpiqemi që të shohim se si do të jetë ardhmja për Partinë Demokratike dhe për demokratët. Dhe unë duke qenë se ma kujtove që e kam thënë dhe në këtë studio, që me zotin Bardhi përveç se kolegë sigurisht ndajmë edhe një miqësi, unë me të vazhdoj që për disa gjëra të bijem dakord, për disa tjera të mos bijem dakord, po kemi të njëjtin interes. Interesin se si nesër do të jetë Partia Demokratike, se cili kontribon me mënyrën e tij. Si duken postat e detyrat e zotit Gazmend Bardhi dhe zotit Gjekmarkaj? Unë i kam të dy kolegë dhe nuk dua që të komentoj kolegët nga studiot televizive. Unë shpresoj, ky është një hap përpara në bashkimin e Partisë Demokratike dhe unë shpresoj që ky hap të vazhdojë sepse ka akoma Partia Demokratike mundësi dhe potencial për të bashkuar. Është e nevojshme që tashmë ne të reflektojmë mbi atë që ndodhi në 2021-shin, mbi atë që ndodhi në zgjedhjet lokale dhe të shkojmë dhe të flasim me njerëzit se bollu morëm me veten dhe çfarë bëjmë ne secili.